heqja prej politikës së sistemit energjetik. Brenda 2 viteve Kosova të ketë 1200 MW të prodhuara nga panelet solare, ndërtimit për 4 vjet të 5 qendrave të ngrohjes me biomasë. Plani i AK-s për 4 vite të ardhshme në sektorin e energjisë është e para heqja prej politikës së sistemit energjetik dhe kthimi te ekspertët. E dyta është lancimi i planit nacional për eficiencë, humbjet e tanishme të përdorimit të energjisë elektrike, duke pas parasysh edhe shfrytëzimin si burim energjie për ngrohje e kalojnë 45%, në kohën e dimrit mbrim mbi 55%, që i bjen në planin e eficiencës, është plani nacional për izolimin e shtëpive, ndrimi i kodit të ndërtimit që nuk lejohet më ndërtimi i objekteve të cilat bëhen konsumator e humbës, natyrisht investimin në rrjetin shpërndarës, i cili është obligim i operatorit privat, po kjo bëhet në bashkëpunim me shtetin, sepse ato janë obligime të cilat do të kryen, që të bëhet edhe rritja kapacitetit të rrjetit për absorbim të energjisë që duhet gjenerohet nga burimet e ripërtëreshme, që është pika tjetër, që do të hapim gjitha mundësi që brenda 2 viteve Kosova të ketë 1200 MW të prodhuara nga panelet solare. ERA, studimi fizibilitetit gjerman, na mundson investim të menjëhershëm në erë dhe përgatitjen e ndërtimit për 4 vjet të 5 qendrave të ngrohjes me biomasë, të cilat ofrojnë qytetarëve edhe ngrohje edhe komoditet dhe shkarkojnë nevojën që njerëzit edhe familjet tona të ngrohen me energji elektrike, po përdoret biomasa. Unë konsideroj që pyetja e radhës në këtë pikë do të jetë se ku do merret biomasa. Ne kemi bërë një studim të bashkëpunimit me Shqipërinë, e cila ka një sasi të jashtëzakonshme të materialeve djegëse organike, të cilat mund në sistem komplementar me Shqipërinë të bartën, qofshin ato degë të drunjve që bëhen në shërtim, qofshin produkte tjera të bujqësisë.